Me rastin e ditës së mësuesit 7 marsin, datë kjo që përkoj me 50 vjetorin e Kongresit të Drejtshkrimit, Instituti Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarve organizoi shënimin e vitit të drejtshkrimit, duke i promovuar dy vëllimet e sapo botuara propozime për drejtshkrimin. Autori i librit profesor dr. Rami Memushaj, gjatë promovimit tha se ky botim është përfundimi i një projekti të nisur 5 vjet më parë. Memushaj theksoi rëndësinë e drejtshkrimit në gjuhën shqipe dhe porositi që të përcillet brez pas brez si tradita e drejtshkrimit. Unë ndjem shumë i lumtur që këtu në Maqedoninë e Veriut, në krye të këtyre institucioneve të Institutit të Trashëgimisë dhe të Agjencisë së Zbatimit të Ligjit për Shqipen, janë dy djem të gjallë, të guximshëm dhe adhetarë, sepse sot lufta bëhet me penë, nuk bëhet më me pushkë. Dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu, të kemi dhe projekte të tjera. Redaktori kësaj vepre profesor dr. Xhevat Lloshi foli për Kongresin e Drejtshkrimit, duke thënë se 50 vite nuk janë shumë për historinë dhe kulturën e një populli, por njëkohësisht nuk mund të mohohet se shumë gjëra kanë ndryshuar. Sipas tij, të gjithë ne kemi për detyrë që mos ta devijojmë gjuhën shqipe. Për herë të parë në historinë e shqipes së shkruar është përdorur një variant standard gjatë gjysmë shekulli. Kjo është shfaqje e qëndrueshmërisë së zgjidhjeve të miratuara dhe mbështet bindjen se kjo qëndrueshmëri ka një të ardhme të sigurt përpara. Drejtori i Institutit Skënder Asani tha se kodi i gjuhës është ADN-ja e një kombi dhe se shqiptarët rrugtimin e tyre natyrore sublimuan në Kongresin e Drejtshkrimit. Jo rastisht, në vitin 1972 në Kongresin e Drejtshkrimit u unifikua gjuha shqipe, gjuha standarde që i hapi rrugë bashkimit shqiptarve. Dhe jo rastisht, pas shumë dekadave, u bë Kosova e pavarur, Maqedonia u bë shtet ku shqiptarët në mënyrë konkrete e zyrtarizuan gjuhën e tyre shqipe dhe formuan edhe agjencionin e gjuhës, si që nuk e ka as Shqipëria, as Kosova. Zeqiria Ibrahimi, punonjës shkencor në institut, nënvizoi se janë të përkushtuar që mos të rrezikohet elementi i cili e bashkon kombi shqiptar, jo vetëm në Ballkan, por edhe më gjërë. Jemi të veçanërisht të lumtur që ky aktivitet edhe ky libër po bëhen Shkup, për shkak se gjatë kohë ka ekzistuar një perceptim se Shkupi është një periferi shqiptare, një periferi e parënsishme shqiptare dhe ka Shkupi nuk ka mundësi të vinë gjëra që e përgatojnë kombin tonë. Instituti Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve do të organizojnë ngjarje dhe aktivitete në qendrat e tyre albanologjike, si shprehje e vullnetit dhe aspiratës për një integrim më të madh brenda kombëtar.